pra publikosos mund të mashrohet lehtë, për derisa ka, si që përthoni, propaganda të tila për të marrë votat e tyre. Unë menoj që ju kur thajtë që edhe në Amerikë ndodhet kjo, unë menoj që edhe publikosos nuk përthem që mund të mashrohet lehtë, por aktualisht, propaganda, agitacioni, linqimi, është të e prodhuqit rezultat për levizër vetëvendosje. Sepse, nëse do të mjereshin rezultatët e veprimit politik të kësaj levizje politike, kjo parti politike zë duhet të mirë të ma shumë se 5% vota në Kosovë. 5? Vetëm sa për të kaluar progrën? Vetëm sa për të kaluar progrën. Sepse, deputet, në basë e veprimeve të tyre, më thuni mu prej vitit 99 deri sot, sa herë ka qenë historinë e Kosovës në anën e drejtë të procesëve politike levizje vetëvendosje? Krit vendimet e mëdha për Kosovën që ka ndodhur 20 vitet e fundit. 30 po them se s'ka ekzistuar kjo logjik e tyre. 20 vitet e fundit. Thuni sa herë kanë qenë anën e drejtë të vendimeve të mëdha për Kosovën. As në Rambuje, as në Vjenë, as shpallet pavarësisë, as në pranitun mikut këtu, as me pakun e Atisarit, as me kushtetutën e Kosovës, as me prezencën e Oleksit. Në gjitha këto raste, ka qenë kundër. Dhe ndërkohë, këto situata na kanë sjellë pavarësinë, këto situata kanë sjellë konsolidimin e shtetit Kosovës, këto situata na kanë sjellë mbi 100 joje. Por sot, lëvizja vetëvendosje ka ndruar e tëra, pranon flamurin, pranon hymnin, pranon kushtetutën, pranon pakon atisarit, pranon Euleksin, pranon unmikun, pranon krejt historinë e Kosovës, çfarë ka ndodhur, dhe populli ta vlerësoi? Ja, ja, përkundërzi. Populli do të ishte, do duhej që kësaj partie politike që ka qenë gjithmonë në anën e kundërt të historisë, ta jap një vlerësim siç ka ndodhur gjithmonë në histori. Forcat e tilla, 3-4% Kosovë kanë pasur vota. Kur kaç?